Ju kuptoj. Por zotë Nxjerri, dalim pak te kërcënimi që artikuloi, që përmendët dhe ju përmendët dhe pak më herët bash, Zelenski. Sa rrezikohet Ballkani nga një luftë e ideuar, iniciuar nga Rusia dhe nga satelitët e saj? Po mendoj se Rusia ka interes që të mos mbaj vëmendjen gjithmonë mbi Ukrainën. E kanë fjalën edhe vëmendjen në formë të vëmendjes mediatike, të medias ndërkombëtare, por edhe në vëmendjes politike, të qendrave të vendosjes politike, por edhe vëmendjes në formë të ndihmës financiare që i jepet Ukrainës nga ana e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra duke zhvendosur fokusin nga Ukraina në Ballkan, do të fitonte një hapësirë më të madhe manovrimi në Ukrainë, do të dobësonte përkrahjen diplomatike dhe financiare të Ukrainës dhe do të kishte më shumë gjasa që të realizojë qëllimet për shkëputjen e pjesës lindore të saj. Andaj edhe janë shumë reale që këto kërcënime të ndodhin. Aq më tepër kur merret parasysh tendenca secesioniste e Republikës Srpskës në Bosnjë-Hercegovinë, e cila ka kohë që ka paralajmëruar një referendum për shkëputje nga Federata e Bosnjës dhe Hercegovinës, aq më tepër kur kemi lëvizje të grupeve të armatosura në veri të Kosovës ose në afërsitë kufirit të Kosovës me Serbinë. Dhe të gjitha këto lëvizje mendoj se mbështesin atë që tha zoti Zelenski se Rusia ka interes dhe ka gjasa që të nxisë një konflikt të ri në Evropë, më saktësisht në rajonin e Ballkanit. Andaj mendoj ishte edhe vizita, turi ballkanik i sekretarit NATO-s Jens Stoltenberg kohë më parë që tua paraqes informacionet e fundit, raportet e fundit mbi gjendjen e sigurisë dhe ti këshilloj në vigjilencë, pra ti të alarmoj në vigjilencë të institucionet e vendeve të rajonit, sidomos atyre që janë në NATO, me qëllim që të pamundsohet ky skenar të cilin e paraqiti ose e zbuloi Zelenski, e që ka të bëj me destabilizimin. Pak e paraqiti se për të zbuluar ne në pjesë botë ose kam thënë disa herë. Ne e dim ato që pra nuk është gjëra që çfarë tha Zelenski. Ne bashkëjetojmë me këtë kërcënim. Po pikërisht, ne Ballkani është diku 15 milion banor, është një rajon gati sa Rumania, pra është një gjeografi e vogël dhe gjithë e dim se lojtarët që janë më problematik në këtë gjeografi politike, do të thoja, të kujt janë. Pra, kemi lojtarët në Serbi, kemi lojtarët në Republika Srpska, por edhe në Malë të Zi dhe në Maqedoni të Veriut, dhe çdo lëvizje e tyre mund të lexohet lehtë se për çfarë planesh bëhet fjalë dhe cilat janë qëllimet e tyre. Andaj mendoj se atë që pajtohem me ju, atë që e tha Zelenski ishte vetëm një konfirmim i dyshimeve, i raporteve që ne kemi parë dhe kemi lexuar gjatë gjithë kohës se Ballkani shihet si një, do thoja, si pjesa më e butë e Evropës ku mund goditet, dhe Ballkani shihet si një vend ku Rusia mund të thelloj ndikimin e saj në kontinentin evropian nëpërmjet nxitjes së përçarjes midis popujve, pra atë që e përdori si akuzë Lavrovi. Pra vetëm në përmjet të përçarjeve në Balkan, zicje sarmitësive në Balkan, Rusia fiton pesh duke përkrahu një rëmpal. Për shkak se nëse shojmë indikatorët konkret ekonomik, do të shojmë se gjitha vendet në platforme janë të varura nga Bashkimi Evropian, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Eksporti më i madh i gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Investimet më të mëdha në Ballkanin Perëndimor janë nga Bashkimi Evropian. Dhe gjitha këto indikatorë tregojnë qartë se ka duhet lëviz rajoni. Mirpo, ajo që përdoret si metodë, si mjet për të rritur ndikimin është pikërisht përçarja dhe nxitja armiqësive.